Është e vërtet që Silvinho po bëhet gati të shkojnë Portugali? Nuk besoj se është asgjë e vërtet. Nuk është e vërtet? Nuk besoj. Estorin Praja në fanë. Mirë, jo, dëshoj, presidente dhe mirë se me, nuk diskutohet. Atëre, së është e vërtet, shkojnë për pytja tjetër. Nuk është e vërtet, shkojnë për pytja tjetër. Êshtë e vërtet që Silvinho do rritë, do të vazhdojnë me kontaren? Ani, akoma nuk kemi bërë një kontrat të re, por të ditë besoj se do bëjmë një kontrat për 2 vitet arshme. Do përmbyllet dhe kontrata e re me Silvinho. Shiko, do bëjmë një kontrat, jo do firmosim kontrat, pra do të hartojmë si kontrat. Ja, prit. Se ky Oga kërkon të afusi në përkshu, në përshtigje të panjohura. Kemi dhe një avokate këtu. Po përpiloni kontratën, apo keni rënd dhe akord për kontratën? Pase kanë oferta dhe tjerë. Kur të firmosit kontrata, që edhe mbyllur. Kështu që akoma nuk është mbyllur, por jemi në bisedat apo në rifinitura të fundit.